Kështu që ngaje muhabetin ta nafoj diçka. Se prek balonat, po bëgjet jo për neve të gjithë. Se kom jetë me dollë të pramëtën, kështu që mësë po marak, kështu m'ki. Bashk me ty. Ngojsh muhabetin kër e din qka qyshte. Këtë ma këni qa buzën. Qatë her fal. Po të prek të kërbës të tua. Po bej ka qa vetë, buzën të folë palitja. Po dhe? Po dhe, bravo. Stash, e ke ndru pak strategjin, apo? A? E ka ndru, a, ke ndru strategjin. Qa po t'intereson strategjia janë? Ja. Duhesh me ndru strategjin. Se ti publikut ka qit. Marti, të ndruje strategjin të anë. Publikut ka qit. Kjo është një shansë që ta ka vonë fati. E që thot, atë shkullo për shkullo. Ti duhesh me ndru pak strategjin. A jelë shu pak? Ka qit publiku. E, ku kshel shu pak? Të kam su ne kush me folja? Jo, po duhesh me ndru strategjin. A, të kam su nuk si me fol pak, po. Duhesh me ndru strategjin, vla. Se qesin opet. Paskal qupi zingjirit buce. Paskal qupi zingjirit pak, po. Edhe t'kam su pak me fol, më argumentu. Dush me ndru strategjin o zem. Se unë për të mirën tonë e kom. A po dëmë nej? Po të ndru strategjin o zemër. A, se te vlabi madha, qka? Ti i bu kshilus këmrena. Kshilus, a? Ndru pak strategjin. Kshilus. Masi e hi. 24 vjetë kshilus i bu, a qka? Qa, bëshef, dë fjallë edhe ik. Po mbohet më këtu këshillus për tjerë. Ju ka rritë mendja. Ja. Se ikë, përse ikë, a? Pa ikë e duhet. Po ikë, ikë se me mu e din që s'ka takat. Me gëtanë marë s'ka, a i ka një dhe fulla, se të zita më su me fulla. Me thonë një fjallë, krejtë dhe me ikë, që shtu po bëjshë. A jam su me zita me fulla, me mërë, si se avan përgjigjen. Më su mërni me thonë, Allah, ide. Po dhe? Sa ma shumë që po mirë, me qaq ma shumë po mirë. Po jo, mos mu mirë këtë, po mi jam shilë gojen, po. Po. E, shpak. Atë la pak që se e këtë të leqtë. Pse jo? Për të foljen pa lidhja? Pse jo? Pse ku shë, qka, pse ju ka rritë menja këtë? Mos ja lev, për kur kujtë, mos ja lev, jo. Asë njënit, edhe unë edhe dhe. Hec, hec, po, hec, këto se kur në mbret më kanëm, po si e kërkushe. Edhe ik. Po, po, mënyra që është hec, mënyra që është folë, do më thonë, kë neve, këtë neve në ashe, ma poshtë. A që lejon të tjerë... Unë e shu ato së kur në metë. Unë se kuptoj, po... Së kur në metë, së zime që i gojë. Ka e vendresim të të prurë. Unë jam shjeli, tak, jam shjeli. Jesha. Dhe të sasri. Më kalëza mu këtë për strategjia. Kë e ma? Ti vetë kalë, nuk kam strategji. Po dhe? Po dhe shka strategji. Po dhe, unë me mdojnë. Palijë dhe majnjeri jo është, palijë dhe. Unë jam shilë, gërë. Unë jam e bërë strategji në orë me mu me kretë. Letë është me bërë një strategji me një famën. Mu bo i dashurunë. Filma i dina krejt. Jebe, po kjo është zdenë qëpa i dashurin. Kjo ka po në për filma. Ka po filma. Po dhe? Jo, be, po, full di shka pa e dik, mua bitin, asë që e dik e fulli. Se po ti po full. Unë i thash jep një zërë se është për bëgjat, se unë e s'pomoj me dhonë, se unë i kisha dhonë zërë. Se dhe nësë mua bitin. Jo, kjo është i marun kjo Po dhe kjo ka përdur blerën, besoni, e ka nik me te, kam su. Po, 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 e kam vërë, e voli, e mori, ta nik, pa. E mësoj ca gjona, i tha rri aty, mos fol kush duhet e fol ku duhet. Kus ja vy ma, i ka i dhe kam su, se gjitha fol kur gjo, po kuptan. Po kjo ka nuk ka provu me përdur. Blerën këto e kam grit. Kjo e kena... Shohet se në tina, ma qa dhe që e ka... Ta është ti luaj, po për qajra vetë i ka... Edhe e përdorim prajnë tha... Ja kum qita njerën në tablet. Se bjerë sa ku poshtë me alkohol në të pjoj, ndryshe ditë ndryshe, ej! Ka vi po pun, po ja kum qita në tablet. Qashtu ka qenë për tre javë që ka një me të në. Po, kur zdanë. Po dhe? Sëm qa me bu. Në fillim ishte blerës, po këtyrte, po vitëte, ide, po blinde nga blera. Po ja, ja, sështë nuk... është shumë rëgatë. Nga nësko ty me kry, more? Qollë në kry, qollë! Nga kena fëtë e qka, qulli flisë është taj. Qash? Qulli flisë. Qulli flisë? Po. Po. Qollë në kry, s'ka asë një men kry. Ma shumë ka fiti jemë men. Ha, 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 si e dhëtë.
Ma qaj fifi për jak, se o ma shumë ka menë, se kë. Dibila me ik. Dibila me ik. Po dhe? A, kam ba. Lëranda dhe Shqipe kanë paka shumë njëndin karakterit, njëndin agresivitet. Paka shumë, për së dhe mi. A kjo elastik që tu zemaj? Elastik që tu ka? Që ta kjo? Edhe... Që tu s'ka? Bërë. Apo të për mi rezit? Po. Si për të birë, ja i gongë, të shi nga më meni më me. Jo, vloj madhë nga kalëzëm kush me dalë. Po e di, po nëse bie, për shumë dhe unë jam me pudër në fytyrë, a ta filloj, a mos ta filloj është dar lejma. No, vetë shumë. Hej, suksese, a. Falim derit, ma rruva që lësh. Shorës, ndihem fajtore për ty. Ndihem fajtore për ty, po mund t'isha dhe vetë në vendin tënë. Sepse thjesht i kisha duar dhe zëna. Edhe po e me Nerian, mu si prejnë kur s'lloj e senet, ma mirë. Mu si prejnë, sa përse e hamë në kur që përkur gjanë. Ja, më s'ka lidhje, më s'i aboni njërë. Për kur gjanë. Mu sa e poshtër kemë do me na fëllëshirë. Mire po, që të ngova dhe u pajdoja. U të buja vetë mërë. Kap e vetë, thuj, kungjin. Kap e vetë, thuj. Apo njën, kap e vetë, thuj, në seksit. I e poshtër. E poshtër jam, ha? E poshtër. Mi seksit. Mi seksit, kom rrëve të gjithë. Mi seksit është. Qa shumë e me ka datë kiqë. Mi seksit. Si kemi mirë punë. A një ka një mësë rozeja. Roze. Roze. E di që dhe jashtë ka shumë që më flasë roze? Po. Roze. Rozi. Rozi, roza, roze. Rozeta. Vështet, që një që ka me kapë, të e upe. Ja. Ilirian. Që kjo rozeja që shenë, shka jesh kjo, Ilirian. Shka jesh kjo. Shtini me hupa, përse? Sa e poshtër që jepa! Po, po, mire ka e dona. Mirë, mirë. Thuj, thuj, mire kam, thuj. Dhe që lema ke bo. Ta po t'i kongjën. Me të bëjla ty, ati ma në ërtë. Me thamë pse, pse këmë qërë. E di që e furtash edhe ga njësë unë i thashtë. A mire gjithë. Ku, ku ka një, kam të duhe. Me të bunë si t'ja, sa i kështë i përbara. O, ka një, që të ka zuvizot të ka vë dikore me të qilë. Ora e bona pa që dhe i për njërës, do t'a bëja vetë, nuk e dhja. Bokala. Më në zemë të të thej. Upu, upu. Qëmë qërë kjo. Upu, upu. Oj, pisteke. Oj, kader. E? A po dishe kështo që e përmeni bistekin me me i lidhë të? Qëtash, ha? Mas lujë asë po. E, mas lujë asë, qëtash e di që i e në zonë. Dhe me lasë lo. Ti mës më presh, tripin mës më presh, tripin mës më presh. Ti i djalli pës, pës, pës. Kur vijan në fillim në ato e vendet e para në Kosovë, tu e pak vite para. Ka dhera më shumë avan që ti të ka sprej pitë të zemë. Dhe gjoja këtë sprej në tripi, mës më presh tripin e kështu. Trip është anglisht? A, di, di. Po, jo, po mirë, mënyra se përdorni ju, qefin, po këtu, po. Po pra, mënyra se përdore këtu. Në Amerikë është trip, don't trip. Po. Kër jetu pak si... Mos eskalo, po. Mos eskalo, don't trip, relax. Edhe... Këtu përshomu kjo mos ma përsh tripin. Shkoj shpion dhe goca, ja përmëndja këtë. A, ma... A, pak që e bje dhe jas tafën, bje. Mos ma përsh tripin. Dhe gjënë djallik mami, ja bëndë, e qa është tripi, që mos në të prish. I ta shkurgjëm nga sa u bagë, ta mësosh. Kur e mora, përse e flasë rrëtimet e para, këshu. Sa fani. E mësoj edhe e, ja bëndë, mamë, mos më prish tripin. Po më njëra si e thonë, e që është dhe vogël, i duke, është kjutë. Jo, të më këtë gjithë burë në tasë. Dhe mami, të më.